Përshëndetje nderuar miq, ja kemi takuar sërish me njëri tjetrin në rrëfimin tonë të fundjavës, sërish me një tjetër personazh mjaft interesant. Do të ndjekim si gjithnjë ritualin tonë, nuk do ta prezantojmë se cili është, do të shohim një foto të fëminis ti. Ja pra. I ftuarin ka qenë ende shumë i vogël këtu. Nderuar miq, kemi kënaqësi së bashku me ne në studio. Sot të jetë fotografi mbi 70 ekspozitave, i mbi 6 çmimeve ndërkombëtare dhe kombëtare, zoti Roland Tasho. Kënaqësi që ju kemi këtu. Faleminderit për ftesën. Keni shumë vite në fakt në jetën tuaj, mbi 37 vite eksperiencë, që memorizoni me aparatin tuaj personazhe, vende, memorizoni ndoshta kujtime që njerëzit nuk do t'i kishin pasur, nëse ju nuk ta kishit bërë këtë gjë. Megjithatë, do të flasim profesionin tuaj gradualisht. Në fillim do të flasim paksa për jetën tuaj, do t'ju kthejmë pas në vite pikërisht në këto vite, të cilat sapo na i solli fotografia. Ju keni lidhur qytetin e Tiranës, por origjina juaj nuk është nga Tirana. Po, unë kam lindur në Tiranë, po prindët e mi kanë ardhur në vitet 50 nga Korça. Dhe në Korça ata janë përsëri të ardhur. Sërish nuk ishin nga Korça. Kanë ardhur nga Leskoviku, nga Kolonja, por edhe në Leskovik ata përsëri janë të ardhur. Origjina e familjes tuaj është një krahin shumë e njohur, në fakt është shumë e lavdishme, është nga Suli. Janë nga Suli. Dhe me një histori dhe me një background, me një shumë të dëgjuar që ne e dinim, po koha nuk është se e zinim her pas here në gojë, por në këto vitet e fundit e kemi lakuar edhe mbi emrin. Ne kemi pasur ose familja mbi emrin Xhavella dhe vinin nga një fis me tradita dhe me emër të njohur, emër të rëndësishëm në historinë jo tonën, por edhe të Ballkanit. Dhe se nuk dinim shumë, të themi, por unë hasa mbi emrin tonën, e hasa në Paris, kur isha me bursë, shikoja në metrot, në muzet, në rrugët atje, mbi emrin Boçari, Xhavella, pikturat e famshme të Delacroix atje, ku vajzat e Sulit, gratë e Sulit idhen nga shkëmbi. Bën histori. Dhe si edhe në shtypin e kohës, New York Times, kështu që ishte një histori pak e dëgjuar, pak e njohur këtu, po në perëndim ose ishte shumë herë më. Ishte trajtuar mirë, kishin në rëndësinë e duhur. Ndryshe nga këtu. Ndryshe nga këtu, si. Siç ka ndodhur në fakt edhe me shumë fake të tjera historike. Absolutisht, sepse një periudhë të gjatë të kohës ata mbas luftrave, mbas u shkëputën, të themi Suli, dhe u morë shumë me revolucionin grek, arritën të bëheshin dhe udhëheqës të këtij revolucionit, deri kanë dhe fazat më të larta të një nga këta stërgjyshit të parët, me fjalë që nga general u bë dhe kryeministër i Greqisë në vitet 1846-47, Kishë Xhavella, dhe kështu që fisi është rikthyer traditës, si më thënë, neve mblidhemi çdo 6 gusht në Leskovik, po. Ja, këtu jemi pikërisht në një nga këto takimet, dhe këtu mbase nuk të regojnë të gjithë, për ishën rreth 250 tashollar, të themi, të ardhur gjysma nga Shqipëria, gjysma nga Greqia, por të ardhur dhe më larg se nga Gjermania, nga Kanadaja, një çift ishte të larguar. Dhe ajo është kisha e Shën Sotirit, të themi, një vend shumë interesant. Aty ndodhet edhe varri i të parëve, i stërgjyshit, Tasho Xhavella. Kjo është vizatim, është një i Kishë Xhavellës, të themi, që ka qenë kryeministër në Greqi, pjesëmarrës në revolucionin grek dhe veshje karakteristike, armët futura në dhe veshjen, po, patjetër, siç ishte fustanella e bardhë që ishte karakteristik. Shumë interesante. Dhe kjo është pak a shumë edhe historia e fisit, që ne na bën të ndjehemi mirë,
Dhe her pas here tentojmë që të mblidhemi, të rikujtojmë dhe të krijojmë dhe e kemi sjellë. Ju e vërtet ju bën të ndjeni mirë historia e paraardhësve tuaj. Keni bërë histori në fakt me paraardhësit tuaj, me trimreshat, me vajzat e sulit dhe gratë e sulit, por në atë kohë nuk është se ndiheshit shumë mirë. Në vitet kur ju jeni lindur dhe jeni rritur në Tiranë, ishte pothuajse një histori e mbuluar me pluhur. Përmendej tek tuk, në historinë e shkollës ndoshta prekej pak, historia e vajzave dhe grave të sulit, por kaq. Nuk është se ju jepej në një vend i duhur ose ju jepej rëndësia e duhur si sulliot që ishit. Dhe ju ndoshta duhet të rini paksa të tërhequr ose prindrit tuaj ju thoshin diçka në lidhje me këtë, mos flisni ose mos bëni biseda. Absolutisht që kjo është e vërtetë, sepse sistemi i mëparshëm nuk është se i përkrahur, nuk është, dhe aq më shumë që këto vinin edhe nga një familje me tradita ose familje të pasura kishin, dhe kur u vendosën në Leskovik të shumë shpejt e morën veten, u bën zotrues të shumë pronave. Blen prona pra. Absolutisht, atje kishin mershen dhe shumë dhe me blegtori dhe njëkohësisht edhe u shumuan. Dhe një lidhje e fuqishme e tyre me zyliftar Podën, dhe i bëri përsëri i nxori në sipërfaqe, të themi. Këtu ndodhi edhe ndryshimi i mbiemrit, sepse nga që këta përndiqeshin nga klika osmane, të themi, që ishin në fuqi, ashtu, edhe për nder të stërgjyshit, të themi, Tasho Xhavellës, u ndryshua dhe mbiemri, nga Xhavella u mbajt Tasho. Këtu ndodhi dhe ndryshimi, por në librat e gjendjet civile të Leskovikut të Ersekës është përsëri mbiemri, edhe në varrin ku prehet Tasho Xhavella, ndodhet në këtë në Një i këtheni femërisë, unë kam shumë qef. Këtu janë xhaxhallarët e mi, unë i vogël, dhe është gjyshi që ne kemi edhe një traditë jetë gjatësia, gjyshi vdiq 100 vjeç, si me thënë, unë e mbaj mend që her pas here rinte edhe me qillota, por në ato fillime edhe me her pas here edhe në fustanellën. E kishte pra veshjen tradicionale të tjera. Dhe ishte shumë autoritar, ishte shumë... Por këtu është oborë interesant në shtëpinë tonë, kur erdhëm nga Korça që u vendosëm diku në qendër të Tiranës, mbas zërit popullit atje, dhe ndërtuan të gjithë nga një shtëpisë të vogël, se ishin edhe të sapo martuar, pastaj ne u shumuan, dhe kështu që oborri kishte shumë fëmijë, ishin 5, po i përbashkët, ishin 5 vëllezër, familje të madhe, gjyshi edhe gjyshja ishin. Ishte ai që jepte komanda dhe jepte urdhra, po ishte shumë autoritar, po ishte familje tradicionale tamam. Këtu pastaj me prindit, por këtu më mungon njëra motër, se jam me 2 motra, këtu jam me prindit. Nëna, babai, njëra motër po njëra motër edhe unë mungon motra tjetër. Me këto marinaret që pas ka qenë karakteristike. Fotot ruajtura shumë mirë, Roland. Ju jeni vetë fotograf dhe i keni merak fotot? Po, këtu jam përsëri me maman, këtu më tepër se sa, edhe rëndësia që dilnim tek lulishtja. Atje ishte, si me thënë, qendra e fotografisë, ku unë më vonë edhe u punsova, 1-2 vite aty, dhe i vuem këto të ashti, sepse prishja e lulishtes ose e këti rriti të bukur ku të gjithë dilnin fotografi, jo ne nga Tirana, por edhe ata që vinë nga rrethet, gjëja parë që bën, dhe prishja e kësaj gjithmonë shkakton një qikë. Ju vendosët prapa ishtë zorit popullit, diku aty në lagjen që ne kemi quajtur Brak, historikisht. Jo, Braka ishte i qikë më poshtë, në fenë bas rrugës së Fortuzit ishte Braka, dhe për neve fëmijët ishte i qikë shu si nuk ishim mësuar. Ne, unë duhet të theksoj për shumë, kur u vendosën këta në lagjet Tirancësh, të themi edhe nga prindit, po edhe unë, nga që unë miqësuam edhe, ishin shumë të mikëpritur, shumë të dashamirë, shumë të hapur familje tiranëse. Edhe këtë duhet të theksoj sepse erdhëm si
me të tjera vese, me të tjera, me një traditë tjetër. Erdhëm atje, mua më bënte pak përshtypje, ndjesha në ajerë si huaj, po me kohë fillova dhe unë të u familiarizova në këtë Tirancit. Mua më nxirrte mamaja të themi me çarapet bardha, ndërsa ato nuk ishin mësuar me sandale. Unë nga turpi i hiqja çarapet, dilja kështu që... Filluat bëshit mësoj? Jo, ishte shumë interesante, se gjithë pjesën e kishim në oborin e shkollës, dhe bile ser pasere, unë çunat e mhallës nuk i gjejas, po i gjeja në përpem, rrinim në përpem, shumë interesante ishte. Ja dhe foto me 2 motrat. Po, dhe këtu jam me 2 motrat. Dhe djali i vetëm. Edhe djali i vetëm, por interesante është prap lulishtja. Po, patjetër. Ne kishim si rrit 2 herë në vit, dinim ke lulishtja, bënim fotografi familjare me motrat, dhe unë gjithmonë i qikëshu si, ja dhe këtu, e njeta. Keni qenë... Alda dhe Gjuli, njërën e kam në Kanada, tjetërën e kam këtu. Ju jeni më i madhi? Unë jam më i madhi, 2 motra. Keni qenë pak sa djali përgodelur? Djali vetëm? Jo, këto korçarët e mi, prindit, si më thënë, nuk kam pas kështu ndasish me i fjallë. Edhe në familje jemi i rritur njësoj, nuk ka qenë kjo djalë vajzë, ose edhe burr grua. Edhe baba im, ashtu si dhe unë tash për shembull, bënte gatuante, bënte punë të shtëpisë. Nuk ishte kështu, jo, se thash kjo ishte tradita, që unë i shikoja një çik ta baban dhe vëllezrit e baba. I shikoja çik si më ndryshe, ishin të respektuar, por nuk ishin kështu, i çik edhe vetë pozicionit tyre, sa ta her pas herë edhe i godisin, nga që nga Korça e kishin shtetëzuar një si fabrik lëkure. Her pas herë nuk e ngrinin kokën kështu. Ishin të detyruar, pra. I kujton të dikush e thoshin, shiko, ata korçarët e pasur ose kështu, që her pas herë. E kishin dampën në farë mënyre. E kishin një farë, por me punë nuk është se patën të tjera pasoja, por gjithsesi kjo ishte që her pas herë duhet të kujtoshin, i kujtote dikush edhe për historikun e tyre. Dhe për historikun. Ndërkohë vitet kalonin, ju rritët, filluat shkollën. Filluat tek 10 Koriku. Po, shkollën të vjeçare nga zonës, shumë afër shtëpisë, dhe ruajmë gjithmonë kujtimet. Bides tashti e vetmja gjë që më ngel peng, si nuk kam fotografi nga ajo lagje se ishte, dhe sidomos tashi në pranverë, nëse ajo lagje do t'ishte ruajtur, kështu jemi neve pa vizion fare, unë e imagjinoj atë autobusët me turistë duke u akorduar, duke qëndruar tek zëripoptet aty, dhe të futesh në këtë periudhë në ato shtëpitë e këtyre tirancave, plot me lule bore, zakonisht me trëndafila, ku gëlonte dhe ardhuca, por kiste një aromë që kur je i vogël edhe nuk dhe mikpritja, të pije një kafe tash në këto oborret, dhe kështu e shikoj Tiranën, po fatkeqësia jonë është që ne nuk arrim të shikojmë në dy kohë. Ne ndoshta jemi popull pa memorie. Jemi popull pa memorie. Po. Kjo është fatkeqësia. Kjo është një fatkeqësi e madhe, Megjithatë duhet shikuar edhe në kuadër të evolucionit. Absolutisht që sepse njerëzit kohët evolojnë, mund të njeriu me qerpiçme, po mund të ruheshin 1-2 lagje karakteristike. Siç e ka, Juve ju merr malli për këto lagje. Jo më merr malli, po është më tepër se sa malli. Jo thjesht nostalgji, por është edhe, nuk e di, është edhe memorie. Patjetër. Dhe sipas me, nëse ty mua do të na heqin mbiemrin, një popull pa memorie nuk ka të ardhme. Nuk ka të ardhme. E ka përdorë e çon ku të duash. Edhe nuk e di unë si e kanë me fjalë, po me keqardhje të madhe them që po shohim një lloj, Patjetër që po. Sa di pse duhet t'i kujtojmë asaj shprehje së famshme që të Konicës, se ka thënë atë që e krijuan idealistët, rastësia e ruajtur dhe vjen një moment që megjithatë Zoti është ai dashpotoi prapë Shqipërinë. Mbase. E ka shpëtuar në shumë rrethana, në shumë Po, ngjarje. shikon edhe këtu tek 10 Korriku, klasa e parë, dhe interesante është që zysha ime, zysh Vera, e klasës së parë vjen nga Amerika dhe na takon, ose bashkë takohemi. Një zysh, vazhdojmë të mbajmë lidhjet. Ajo ka qenë shumë e re. Ajo ka qenë shumë e re, ishte sapo ka qenë emëruar. Vera, një familje, Vera Dibre, një familje
e fishme, shkodrane, shumë e fishme. Mua më kujtohet mamaja kur shkonim për këto 7 marsin dhe për vizita, dhe shtëpinë e saj për një grua shumë fisnike, shumë e pamshme kjo mamaja e Zyshës, edhe kështu që ne ruajmë përsëri, kemi marrëdhënie nëpërmjet Facebookut, vjen nga Amerika, takohemi me kënaqësi dhe jemi tek shkolla ditë Qiriako, edhe me atë shallin. E keni memorizuar mësuesen tuaj? Flas në këto vite? Po, kemi bërë 2-3 fotografi bashkë, atje kështu si për ta thyer me fjalë, po më tepër kemi çfarë të tregojnë, kemi se çfarë. Këtu jam përsëri rriti me motrat e mia dhe me familjen, rriti tradicional, po jam më ashtu që tek lulishte përsëri, aty, 2 herë në vit, korçarët e mi kishin qejf të bënin fotografinë e radhës, dhe kështu babaj me Ndërkohë, mbetemi tek shkolla, jemi ende tek shkolla, ditë Qiriako. Shokët dhe shoqet kanë qenë të gjithë banorë të zonës, shumica kanë qenë Tiranës. Ju tashmë ishit familiarizuar, ishit mësuar me ta. Por nuk e di, kishit ndonjë shok, ndonjë shoqe e cila kishit më për zemër, që qëndronit më shumë me të, i keni ruajtur, vazhdonit i ruani lidhjet, i mbani? Shiko, më tepër 8 vjeçare unë pastaj u largova nga ajo, u shkëputa, erdha diku ke Gjimnazi Partizani, erdha dhe me shtëpi aty afër, edhe pati një goxha shkëputje, por përsëri ritakohemi ose me punë. Një nga këto shoqet e mia e takova edhe në Boston, pas nuk e di sa i bie 40 ca vjet mbase edhe takohemi kështu si, po më tepër lidhjet, edhe këto takimet i kemi me këta gjimnazet. Me shkollën e mesme. Me shkollën e mesme. Ku edhe më i rritur dhe shoqëritë ndoshta edhe bëhen më të forta. Shumë. E kupton më shumë se ç'kërkon nga shoku dhe nga shoqja. Sido që t'ishte sistemi, a nuk e di, por kjo pjesa e miqësisë dhe shoqërisë edhe është për të vlerësuar. Kanë qenë miqësi dhe shoqëri të pastra. Shumë e pastër. Ne, biles edhe nesër do takohemi përsëri. Keni lënë ditën e takimit. Po. Këtu jam unë me shoqërinë time. Nikolini është në Amerikë, i dyti doktori ka vdekur, ka ndruar jetë, dhe tjetri Ani që është përsëri në Kanada. Kjo është bordura e famshme që neve... Te Kali Skënderbeut? Absolutisht ke bordura këtu rrinim. Aty rinit? Këtu, nuk e di, që kur ishin në gjimnaz edhe deri. Këtu jam në një foto me djalin e Dajës, Andre Andreko, që kjo është në Amerikë të shti. Foto në familje, kështu si... Këtu jam përsëri me shoqërinë, Ylli Milo, Iliri, Nikolin Laguri, dhe kjo ishte cikli jonë, bisedat pa fundit. Nuk keni larguar shumë nga vendi ku rinit gjithmonë, nuk keni spostuar shumë nga bordura. Më tepër rinim diku edhe ke bordura ndaj nga ana tjetër, po një shoku im nga Ylli më tha me fjalë, u prish bordura si nuk arritën të merrnin një copë, me fjalë, sepse sa pantallona kemi lënë atje. Unë duhet të shpjegoja që këtë kafe Gjirokastën që jetosh nëse bordura nuk ishte thjesht vend takimi, ose ku qëndronim ne, të rinjtë e vinim në qendër, edhe njerëzit që banonin rrotull, diku ke posta, ke banka, vinin dhe, por ishte edhe më tepër, sepse vinim për shumë 3 veta, ne kishim grupi madh, 7-8 veta, vinim, uleshim në bordur 3 veta. Në një kohë që nga në anën tjetër ishte një qift, ose ishte një djalë tjetër, ose ishin një familje. Kur vinte i 4, i 5, o do rinte në këmbë, ose do uleshe. Ma tanë këtyre të huajve. Dhe njëkohësisht këta 2 të huajt bëheshin pjesë e muhabetit. Dhe kështu që... Ishin të rrethuar nga të 2 anët, kështu që donin s'donin? Dhe kështu që bëheshin pjesë, o do digjonin, o do flistin. Do merrnin pjesë. Dhe kishte një lloj komunikim, një lloj ndërthurje, një lloj... Ndërveprimi, aty që do sa lidhë rastësisht, dhe kjo ishte bordura, po, dhe kjo ishte bordura njësh. Më vonë i gjejnë Parisun këto lokalet, këto të famshme që shkon, pa u njohur, janë të tilla, mund të bisedosh me një të pa njohur më shumë, ndërsa ne e kishim këtë, e kishim atje dhe shkuan e prishën pa një. Patjetër. Sepse kjo është jo thjesht jeta ime ose rinia ime, po është edhe të gjithëve, shumë të tjerëve, po patjetër, gjithë këtij brezin fakt. Por historinë ose pjesën nuk mund ta ngacmosh. Vend e pa vend, nuk mund të jesh kryetar bashkie, a nuk e di, hajde thosë po, jo.
duhet patjetër reagim, duhet patjetër të pyetet komuniteti, duhet patjetër të... Është gjithë brezi juaj, në fakt, të cilët ka një lloj keqardhje. Absolutisht, i ka humbur fakt identiteti i tyre. Sepse mos më ka bërë thjesht kjo fotografia ngret dorën dhe fotografo, po duke hyrë dhe më thellë edhe duke e parë një çik si më thellë fotografin, shikon që me kohën mua, si dhe në ato fillime më pëlqen gjithmonë profesioni, se nuk është aq i cekët, aq i lirshëm ngret dorën, por ka diçka brenda. Ndërkohë, do doja t'ju ngacmoja pak, sepse ju edhe tani në albumet dhe në memorjet tuaja që keni memorizuar vajzat e ikura të Tiranës. Edhe besoj aty ju kanë mbetur në mendje, tek ato bordura ju kanë mbetur në mendje ato vajzat bukura të Tiranës, të cilat nuk janë më për fat keq. Na qëllon tash që me këtë ciklin e gjatë, ose këtu jam fotografia e parë kur unë kam filluar punë si fotograf, tek foto çasti diku tek përballë Pazarit të Ri. Edhe kështu si shumë i dobët, 20 vjeçar me aparatin, por edhe çik trendi, sepse shoh me kapucët, me pantallonat, me kështu edhe me flokët kaçurela që nuk janë më. Po, nuk janë më, patjetër, nuk janë më me fjalë, po edhe historia e fotografisë këtu për mua është e rastishme. Nuk kisha lidhje unë me fotografinë. Ne shkonim në atë periudhë, kontaktonim, shkonim tek lagja, i thoshim, tek zyra e punës. Komiteti ekzekutiv? Jo, të kishin qendra zyra, kishte lagja vetë. Zyrën e punës. Unë shkoj atje, biles shkova e përgatitur se kisha gjetur një vend pune. Megjithatë, përpara se të shkojmë këtu, ju mbaruat gjimnazin dhe ju doli e drejta për të vazhduar shkollën e lartë, por ju doli për oficer. Po, ishte normë atëherë, shumë i dilin për oficer dhe unë po s'kisha në backgroundin tim, në familjen time, nuk kishim në një, sidomos me politikën, me oficerën, me kështu, edhe ishim larg këtyre gjëra dhe në mënyrë kështu nuk e pranuar në fjalë, edhe sepse edhe kështu që u dedorova, shkova ushtar me mendimin për ta vazhduar shkollën e lartë. Patën ndonjë penalizim që nuk e pranuar shkollën e lartë? Jo, sepse ishte kështu, mund të shkoje, por nuk ishte kështu që doli për oficer. Kishte një lloj që do të shkosh oficer, jo, nuk dua, edhe në shkollën për oficer. Nuk është taksative do shkosh patjetër. Edhe kështu që shkova në ndoshit ushtrin. Kur kthehem pastaj te këto zyrat e punës, siç të thash, më thot ajo lida e zyrës të punës, quhesh ajo zonja që shiko, do të gjej një vend pune ty më të përshtatshëm. Shkoj unë, ishte me sa më pajmendur çdo të premte, shkoj një herë, 2 herë, shkoj një muaj, më thonë ato të familjes, po se shkove gjatë, nuk mund të rish dot pa punë. Kur në një moment më thotë kjo e gjeta, do të shkosh fotograf. Po të rezervoja, po të pritse me fjalë, sepse unë nuk e dija çfarë lloj profesioni ishte, se atëherë funksiononte jo mekaniku, elektriku, jo hidrauliku, jo këto ishin... Por ju ishte e papritur pra, shkonin fotograf? Ishte komplet e papritur. Shkoj në shtëpi, i them familjes kështu, dhe më thot, mamaja thot, shko ke burri tezës, Beqir Daremi, që është nga... Babai Arben Daremit? Po, babai Benit, sepse një nga operatorët e parë, dhe ne ishim aq afër. Mamaja ime edhe sot e kësaj dite janë shumë të lidhur dhe ne... Dhe ju me Benin pothuajse si vëlla? Unë me Benin jam shumë, jem si vëllezër, po më tepër me motrat e Benit, se Beni ka dhe çik diferencë me mua, me motrat që vinin her pas here, rrinin të shtunë të dielave, gjithë kohën me fjalë tek ne. Fëmijëtezësh. Dhe kështu që ai më thot pastaj, jo thot, është një pozicion i mirë, është një profesion i mirë, jo kështu pastaj, dhe unë fillova. Ja, me që ashtu me Benin, Benin këtu jemi tek greva e studentëve këtu, unë si fotograf, Beni, po. Ndërkohë ne do të bëjmë një shkëputje publicitare për të rikthyer sërish për pjesën e dytë, do të vazhdojmë kujtimet tuaja. Publicitet. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, nderuar miq, jemi Roland Tasho, pikërisht në ato vite ku jo tashmë duhet merrni rrugtimin e jetës tuaj, profesionin që ndoshta ju nuk e kishit idenë se çfarë ishte, por në një farë mënyrë burri i tezës tuaj ju futi në këtë botë, ju tregoi se çfarë ishte bota e fotografisë, fillua ta dashuroni, besoj.
Dukeni, edhe tek foto që në para pak pam, dukeni që jeni i kënaqur me aparatin tuaj në qafë. Kështu që ju punësuat fillimisht në ndërmarrjet e fotografisë. Ndërmarrje komunale i kapte në atë kohë dhe kishin dyqanet e fotografive, pra që bëheshin. Të gjithë e din ku ishin pikat në cilat bëheshin fotografitë. Rreth një viti unë punova edhe në Lulishtë, mbas Skënderbeut, në Lulishtë. Aty ku ju rinit me shokët. Aty ku rini. Aty e kisha pjesë të vështirën të punës. Nuk rini të vetë. Dilja shumë, sepse më kalonin shokët, po dikush edhe në i shoqe që kishin shkollat të larta ose me kështu edhe unë përfundova atje, nuk ndjesha mirë, po shqyra e punë ishte 2 herë në javë, edhe nuk ishte shumë, por që po, ishte. Ndërkohë vijuat me profesionin tuaj, por ndryshuat vend. Po, pastaj një përsëri rastësia me fjalë, siç duket kur e takoj të zyrës punës më vonë, edhe i them pse më zgjodhe mua, ose si të lindi që të më, sepse unë kisha një punë të një. Ajo më tha që të shikoja rrugëve dhe më dukeshe simpatik shu, edhe si duket kjo... Mendova që aparati do të të shkonte, tha. Mendova, tha, që do të ishte një profesion i mirë. Dhe përsëri në këtë aspekt edhe një shoku im, ose djali Lagjës, jo dhe shumë i afërt në Lagje, fotograf me emër dhe i, Zamir Marika, më propozon për të punuar, ishte periuda kur po ndërtoheshe Muzeu i Enver Hoxhës. Unë e prita se atje nuk më pëlqente shumë puna, e prita shumë mirë këtë, por edhe e dija që nuk do më qaste dikushi, sepse duhet të çoja një biografi, një kështu, unë në fisin tim, këtë e vuaja, nuk isha komunist, edhe kështu që s'do më pranonin, e kisha, por si duket regjimi kishte zbehur, kishte filluar e qikjo, edhe u punësova në këtë. Atje ishte një shkollë shumë e mirë për mua, aty mësova shumë, laboratorin sidomos, dhe kisha 2 kolegë, ose edhe 2 si mësues, me fjalë, që mësova shumë nga ta, Zamir Marika, Leon Qika, por pastaj një bashkëpunim kishim edhe me fotografin e Universitetit Konstantin Leka, Petrit Kumi, edhe kështu që u futa në rrethin e fotografe, edhe e pash me interes fotografin. Ja, bordura e famshme me shokët, me felja këtu. I dini të rreth e për qarkë Skënderbeu? Po, paga shumë, ja, ishte e famshme, më kujtojët gjithmonë, ylli, të thotë si nuk morëm i të so bordure, sepse kemi lënë... Ta kishit kujtim. Ta kishim se kujtim. Ikën gjithë ato bordurat, ikën gjithë ato historisë bashkë me bordurat. Djemë që shikonin vajzat e bukura të Tiranës asaj koha që kalonin bulevard, duke si një lum i madh njerëzit që nga një krah shkonin dhe nga krahu tjetër vinin. Jo, ishte interesante, pastaj ishte interesante. Unë, kur më vinë këto kushurit e mi, korçar të kolonjar të Amerikës në vitet 80, edhe më thot, ku shkojnë gjithë të njerëz, beshe fjalë për xhiron e mbrëmjes. Edhe i thonim neve, fliste pak shqipa, i thonim bashkë me një kushuri, i thoshim xhiro. Me njerë, a i thoshte xhiro nuk e kuptonte. Edhe ka një demonstrim, thoshte, ka një stadium, andej, për çfarë fodali? Ajde shkojmë, edhe shkuam deri tek afër universitetit, atje ku bëheshe kthimi, edhe ai nuk e kuptonte këtë vajtje, ardhjen kështu, por që aty ishte, por nuk ishte xhiro thjesht vetëm në Tiranë, unë e pash edhe në Itali, në këto qytetet e vogla, funksiononin këto xhirot e këto takimet. Këtu jam me doktor Endrik Lozhenin, një nga mjekët më të suksesshëm që kemi neve, si neve themi shqiptarët, ka klinik të vetën në Firenze, është një kardiolog shumë i dëgjuar atje. Ylli Milo, një ish futbollist, shoku im që ritakohemi përsëri, Nikolin Dhaguri, këtë tjetri, shoku im i gjimnazit edhe shumë shok. Dhe... Keni qenë në një moment shakaj aty? Po, neve, që do bënim tjetën e sportin, shakal, her pasere. Përsëri këtu neve organizoheshim, shkonim edhe në plazh. Këto jemi në Durrës, pastaj nga Durrësi kaluam në për Himar dhe nuk i ndajeshim më Himarën, plas para 90-s. A mund të imagjinojnë të rinjtë e sotëm të jenë kështu në plazh? Me këtë çadër të shtrirë në rër, pa shezlong? Ne, kjo është histori e bukur, sepse neve një shok na gatuante dhe kur shkonim kush kishte fatin, ose kush ishte si më i lirë të merrnim tavën me patate, kur kthehesha bosh. Ktheheshe gati, po jo në ara, jo rëzua, jo kështu, sepse ne ishim të hanim aty edhe
Edhe e kalonin pastaj thjesht verë. Po, patjetër. Megjithatë mosha i kalon çdo gjë. Ne i kujtojmë Dhe kur i pas here. kujton tani duken shumë të bukura. Këtu një ditë bore përsëri me familjen, me motrët e mia bën ndërhemin, edhe 2 motrët e Benit. Jemi këtu ra dëbor një në vitet 85, edhe ishte qefi i madh, në fakt, shikoje borë në Tiranë. Jo, ishte sepse rinia luante shumë, dhe këtu jemi si mbas një betejë të vogël shumë me... Pasi kishit luajtur me topa bore. Pasi punuat edhe në muzeum, ku tashmë ju bët një fotograf i mirëfillt. 2 vjet punuam atje. Ishte një eksperiencë për ju. Një eksperiencë shumë e mirë. Pastaj unë u punësova tek revista Ylli. Revista Ylli ishte revistë shumë e rëndësishme e kohës. Dhe unë shkova ke revista sepse kisha dhe motor. Atje, një. Duhet ishe me motor? Po, jo, ishte revista e organit Komitetit Qendror, ishte shumë e rëndësishme, revista Ylli, dhe bashkë me Zërin e Popullit ishin 2 organet më të rëndësishme. Fotoreporterët duhet lëviznin me motor? Unë kisha motor, me i fjalë, dhe ishte një ngjarje të kishin në 86, në 87 motor. Motori nuk ka të krahasuar me makinën, rrugët ishin poshtë, unë kisha licencën të fotografit, shkoja lëvizja, nuk kisha rregulla, jo rrugë ndaluar, jo kështu, shkoja ku të doja, dhe një periudhë që unë e mbaj mend shumë mirë, sepse brodha me motor kudo. Brodha me motor kudo nëpër Shqipëri. Dhe reportazhet pastaj kalova nga faza e laboratorit të fotografimit të pasaportave kështu në reportazhet. Reportazhet përsëri janë ngjarje në fotografi. Janë shumë interesante, se do shkoje të takoje drejtorin, sekretarin e partisë, do të ishin fotot ilustrative më tepër, nuk kishim neve të kapnim një moment vuajtje, edhe në bujqësie, në të gjithë do gjenim një qik momentin më ilustrativ, që ti përshtatesh e kohës. Një 2 herë kam pësuar edhe me këtë fotografite që nëzora një në kopertin një vajzë që nuk ishte pranuar të shkonte ku e kishte caktuar partia, dhe më thanë pse fotografove këtë, unë nuk e dija që ajo, por ajo ishte e bie një funksionari të lartë, dhe kështu që mora vetëm një vrejtje të vogël. Një vrejtje të vogël, sepse po t'ishte ndryshe do kështu. Jo, kështu ishte. Këtu jemi me Anisën, por Anisa Markajan. dolëm direkt ke cikli vajzave të ikura. Me që po flisnim për vajzat, na dolëm pikërisht vajzat që i mungojnë Tiranës tashmë. Absolutisht. Që kanë qenë këto vajza që jepin një bukurit pa parë, qytetit tonë. Shumë, Brikena Çabej po ashtu. Dhe unë tash i kam hyri qike edhe kësaj, edhe shkruaj diçka. Shive, këto, qa bukurie ka kjo? Kjo është Entela Belishova, ishin 2 binjake këto, kur vinin në Tiranë këto, 1.80 të gjata, vinin nga Lezhë, se ishin besat e leri Belishovas të internuara, dhe kur vinin këto në Tiranë, të gjithë kthenin kokën, se ishin shumë të bukura. Vërtet shumë. Ja, edhe të gjata, edhe të bukura. Dhe unë me emocionin e rinis me i felë, sepse nga që ishin binjake nuk dija se cila ishte njëra dhe cila ishte tjetra. Dhe kjo më përgjigjeshe, jo, tha, unë jam motra, tha, por e dita se kam dëgjuar. Me i felë ishin shumë të edukuara, shumë vajzë interesante. Pranonin kur ju i kërkonit që të bënin foto për ju? Shiko, pranonin, sepse çdo gjë duhet të thënë me qetësi edhe me... Duhet gjesh mënyrën e dur për t'ia thënë. Nuk jam kështu agresiv, edhe kjo e mënyra e të thënit me i fjalë. E mirë kuptonin pra atë çka doni të bënit ju. Kjo është mbesa te Uta Koço e Tev të Tashkos, dhe më kërkua për një revistë, dhe unë i futa një kështu si gjyshja, për të dhënë me i fjalë që edhe kjo është një soprano shumë e mirë në Londër. Dhe kjo hike e vajzave, unë kam shumë qef edhe ta bëj si libër, se nuk jam pak, për janë shumë syresh të tilla. Po, patjetër. Megjithanë që e prishi Tiranën, to rrugicat me mëllagat që thame me këto luleboret e kështu, filluan të tjetërsoheshin, u mbin pallate, nuk u shëmtua dhe Tirana me ikjen e vajzave. Nuk ishte, edhe djemt nuk ishin tash të kthenin kokën para mbrapa të ndiqnin vajzat. Edhe kjo që është diçik e vuajtshme. Pra gjithë bukuria e Tiranës ishte në sinkron.
Ishte sinkron. Oborët, vajzat e bukura, njerëzit, shpirti i bukur i këtyre njerëzve që jetonin në Tiranë, pikërisht ata djemt që uleshin në burdurat e Tiranës. Është shumë interesante. Ida, më falë, me një prind çek, kështu quheshe, Ida Çekja quheshe, një vajzë simpatike, do të thojemi fjalë që kështu ishin atëherë. Po, patjetër. Këtu jemi përsëri tek kjo vajza tezës, Eda Daremi, që unë e kam fotografuar dhe këtu me atë bardhezin, por dhe pedagoge në Qiriako. Tashmë pas shumë vitesh. Shumë nga këto vajzat interesante është që kur unë fillova të merresha me ciklin e shqiptarëve nëpër botë, i rigjej këto vajzat, kjo është më interesante, që në pozicionet e punës që kanë qenë këtu. Eda për shembull ishte pedagoge këtu, pedagoge në Amerikë. Ilva Mula në 88-ën, soprano këtu, në opera në Paris, soprano. Me mund, me punë, me të gjitha, kishin arritur të ishin përsëri në të njëjtin pozicion pune. Dhe kjo flet shumë në fakt. Kjo është paga shumë. Këtë nuk do të rria pa ashtu, për shumë se ishte një nga vajzat më të suksesshme në Amerikë. Është një juriste, Viola Trebicka, punonte një nga studiot më mëzë në New York, kështu. Dhe nuk ka më mirë me fjallë, edhe bukuria e saj me fjallë, edhe potenca, edhe madhështia e vendit, i jepte një, unë e kujtoj kështu se kur shkova për të fotografuar këto në ciklin me shqiptarët e Amerikës, një pritje, vjen direkt presidenti firmës të pret të një lloj me ato budget, me seriozitetin, jashtëzakonisht. Sepse din të vlerësojnë. Kjo është përsëri nga këto gocët e ikura, kjo quhet Gjilde Lepardhaja, pak njihet këtu, por në Itali, kjo ka luajtur film me Sofia Loren, dhe është aktore shumë e mirë atje, shumë e kërkuar, dhe italianët është pikërisht ajo që tham që vajzat tona atje kanë shkëlqyer. Përsëri jemi me Ermonelën. Unë Ermonelën e njihja që nga Italia, por u takuam përsëri me ciklin e shqiptarëve të suksesshëm në Amerikë. Ermonela edhe thot po ky thot çka që shef thot sepse në këtë pozicion kështu, por për Ermonelën në momentin që e takon edhe kështu e ndjen, ajo është një artiste shumë planshë, është jashtëzakonisht e ndjeshme. Nëse i shkon një shqiptar për shembull në atje ku ajo do të interpretoj, ajo patjetër e ka mallëngjimin kështu, do të tohet, do të thotë shumë artiste. Unë kam parë një herë. Jo, është artiste aty për masave. Absolutisht, është shumë artiste e mirë shumë. Ne kaluam tash tek cikli i karrigës letrare, që unë kam bërë dhe libër. Kaluam nga vajzat. Po, nga vajzat te cikli. Dhe hapët në një nga personazhet më interesant. Jemi pikërisht këtu, pra. Unë kur kthehem nga bursa në Paris, kisha kohë që po e blueja në mend për të fotografuar shkrimtarët. Dhe marr një karrige, pikërisht është kjo karrige nga shtëpia. Është e kohës së vjetër. Është po, karrige po gradeci nga shtëpia, biles në tekst aty them për shembull që më thot mamaja ku po e shoh karrigen më, se unë e mora fillova të më firmostin. Fillova të më firmostin shkrimtarët një nga një, i ula në të karrige, bëra portretet e tyre, punova shumë mirë me portretet, dhe njëkohësisht lanë një firmë në karrige. Karrige ka një kështu tash, nga që është dhe ju e ruani atë karrige si një vlerë, po patjetër. Ajo ka vlerën. Ishte pikërisht Dimitër Shutariqi atje. Po ishte Dimitër Shutariqi, një erudit, unë kam parë Dimitrin, nuk e di, një njeri shumë të rrallë, në 2-3 takimet që jam bërë me të, ishte shumë babaxhan, shumë i këndshëm në bisedë, shumë i hapur. Një nga ato figurat si më të rrallit, dhe me përjashtim të Shqipës, ai të jepte përshtypjen e një njeriu frankofon. Jo shqiptar. Jo shqiptar, se ishte shumë. Kemi një tjetër figurë, tashmë, po kaq të rëndësishme, Ismail Kadere. Ismail në madh. Gjatë kohës që isha në Paris, unë her pas herë edhe e takoja dhe që atje patëm një lloj, më erdhi në ekspozitën time kur unë hapa në Paris, e kështu që i pari firmosi Kadareja te kjo karrige e famshme dhe e pash pastaj që Kadares dhe e pash që do të ka qenë një ogur i mbar.
absolutisht, edhe dritëroj. Dritëroj. Ka një nga portretet më të mira. Shumë e bukur. Ka shprehur fikse atë çka ishte dritëroj. Dhe kur e pa karrigen u entuziazmua dhe tha që karrigja e kam dhe të shkruar atje. Do të jetë si puna verës. Me kohën do të bëhet më shtë. Dhe në fakt aty janë një gjysmë e librit, pothuajse nuk jetojnë më tash nga që ishin në moshë. Është përsëri një nga personalitetet që Jusuf Rioni, që edhe ky i veçantë në të gjithë vlera. Janë të gjithë njerëz me vlera, Shutëriqin e pam. Qiriakova. Në ato pak që qëndruam rreth gjysmore kishte një humor të jashtëzakonshëm. Keni pasur fatin e madh të takoni këta njerëz, të cilët ju kanë dhënë nga madhështia e tyre. Fotografisë, lindur me këto emra, rritur me këto emra. Sigurisht. Edhe vetat Kokona ishte poet gjigant, i përkthimit edhe si njeri, edhe ky një frankofon përkthyesi. Dhe e kisha shumë ëndër takime, dhe jo thjesht fotografimi, po edhe një lloj. Landi, çfarë të ka bërë përshtypje më shumë nga takimi me këta njerëz? Ju thatë, ishin njerëz shumë të ndëj në shpirt, emocional me fjalë, absolutisht, sepse si thash, e lindur, rritur, lexuar këto librat e tyre dhe më duket që shkrimtarët si nga një tjetër stratosferës, sigurisht të paarritshëm, të pakapshëm. Dhe në fakt deri diku ishin, të flisim me Dimitër Shutëriqin ishte një ngjarje për mua, nuk ishte. Por ata nuk të krijonin këtë largësi, ama. Jo, ata të krijonin gjithë komoditetin e mundshëm. Unë e kam vënë re, sa më njerëz të sërës të takosh, aq më mirë ndjehesh. Aq më komod ndjehesh. Me këta të japin menjëherë një lloj. Është pikërisht madhështia e tyre. Madhështia e tyre që bravo, është që ndjehesh jashtëzakonisht. Të bën që të ndjehesh pra komod dhe shumë afër tyre. Janë shumë e shumë figura, të cilët nëse do t'i merrnin të gjitha me radhë, nuk do të na... Dikush që e pak të tha, ky është, tha, tamam, tha, fytyrë kolonjari. Dhe në fakt, ky është Dori Qiriazi, një nga poetët tanë më të mirë, dhe një fytyrë, një figurë shumë shpresë atje që unë e kam shumë për dëshirë. Dhe që ju keni spikatur në bisedonin për kolonjen, edhe e u knaq. Dimitër Gjuvani, po ashtu një personazh. Unë mbaja mend librin, tunelin, të ndaluar, po kur je i vogël dhe lexon librin të duket sikur. Patjetër. Dhe Kongoli po ashtu. Të gjithë të mëdhenj. Poet i madh. Të gjithë të mëdhenj. Nuk ke këtë veçosh në fakt. Unë bëra një libër të mirë, libri ka 3-4 vjet që është botuar dhe nuk e ka gjetur dritën e promovimit, sepse Shqipëria nuk ta afron këtë mundësi. Po, patjetër. Në një kohë që unë kam shtypur librin në Itali, ma ka financuar një dashamirës i fotografisë dhe i letërsisë, por që ai ka marrë shumë nga kultura franceze se banon në Francë, gjergje themeli. Qartë, janë njerëz të cilët e kanë bërë nga ana e tyre. Këtu duke firmosur karrigen. Shutëriqi i madh aty duke firmosur karrigen. Edhe atyre është dukur një gjetje, në fakt. Është dukur një gjetje. Po, me shumë emocion dhe ata e fotografon. Po, patjetër. E firmosin dhe është të vlera karrikës. Një tjetër figurë. Në këto takimet. Shumë e rëndësishme. Arrita u miqsova pak të themi, sepse nuk mund të them mikurin, po Berti ishte një figurë shumë madhore dhe pastaj me familjen, me djalin, arritëm bëm këtë librin, me poezitë e Bertit dhe me fotografitë. Shumë e bukur, shoqëruar me fotot e tij. Ndërkohë, një tjetër album shumë i rëndësishëm, i cili nuk e di se si u ka shkuar në mendje në fakt. Ka qenë pikërisht të vishnit ambasadorët akredituar në Shqipëri me veshje popullore, shqiptare, dhe nuk e di, ne do të flasim në fakt, cila ka qenë zanafilla, si u shkojnë në mend dhe si e pritën këta ambasador. Këtu është një veshje suljote, të cilat nuk ishte e pamund mos ta hapnin albumin pikërisht me këtë veshje, me origjinën tuaj. Shumë e bukur, shumë interesante. Ndërkohë mrekullia ndodh këtu brenda. Edi Durhami. Edhe diçka atje jemi, unë shkova për të mësuar
për t'i mësuar shqiptarët dhe në një kohë që unë fillova të mësoj nga shqiptarët. Mësova vetë pra nga ta. Shumë e bukur. Këtu janë të gjithë figura. Po, janë albanolog të kohës, Franz Nopsa, janë Max Lambert, janë pra ju e keni nisur që nga vite shumë të largëta, për të ardhur pastaj në ditët tona. Që është një traditë në vazhdimësi, Pierre Loti, Josef Roth, me fjalë austriak, që kam pasur një lidhje të hershme me Shqipërinë, po sigurisht. Lindi kjo ideja, dhe fillova dhe unë të fotografoj, kryesisht albanolog, pastaj i propozoj këtë... Kjo është foto e parë e cila nisë qilet albumi. Ku dhe unë, për respekt të tyre, vishem si fotograf me këto stativat e vjetër, me aparatet e vjetra. Edhe me veshjen popullore. Është aparati, është ambasadori danes, që vjen në studion time me një shpatë, që ja kishën dhëruar me fjallë, dhe i ndjeshe. E keni veshur me këtë kostum dhe me këtë shpatë ambasadorin danes? Po, me këtë shpatë dhe i ndjeshe. Ndje mirë? Nuk e den se sa mirë ndjenë. Biles dikushi, shikoj që nuk i thonë njo kësaj këti projektit, është presidenti Mesic, presidenti Kroat, shumë dëshamirës dhe mbi gjitha për mua me fjallë është edhe Koçantja i veshur. Po pra, keni futur dy figura mjaftë interesante. Ne jemi lindur rritur me Koçantën dhe unë nuk e imagjinoja do të se do të visha me kostum. Ishte një ëndër, do shta për ju e pa imaginushme. A ishte njëri aq i matë dhe aq i zakonshëm. Ishte i zakonshëm, i jashtë zakonshëm. Dhe kur i themun, kur më thot, pas të mbaruam fotografinë, maestro më thot mu, bëjmë një fotografi bashkë, kam dhe. Dhe maestro për mua ishte, më thoshte, vlerësim shumë i ma. Me gjitha që ata din të vlerësojnë artin, din të vlerësojnë bukurën, din të vlerësojnë njeriun e punës. Në kryetari parlamentit të Europian, që këto ditë duket nuk është më në parlament. U bën zgjedhjet e reja. Po, por aq i thjesht u veshur çvesh. Edhe më kujtohet kanatieri e viteve 70 aty në hotel të Qeratonit ku, dhe por strumbullari i këtij librit, se unë nuk mund t'i merja të gjithë ambasadorët, ishte edhe ambasadori Sekuj. Nuk mund të mungonte, ishte e pashmangshme. I them, po tha, unë nuk kam kohë Bruno Vespa. Nëse regjia e ka të mundur? Nuk kam kohë, thot Bruno Vespa, se për 5 minuta i thashun i kam me vete, që pas këni qenë një fotografë, një ta veshur, në moment kur një media po i bënte një intervist, ju ndërkohë e vishni dhe e zhvishnit. Atë gjakenda e vishje të zhvishje, a ju të regua jashtë zakonisht. Biles më bërë edhe një oferta, kur të mbarosh librin, thot, do t'jesh i parë shqiptar që do vish atje, se e kishte shumë me, edhe më ka emailin e vetë edhe. Qartë. Po këshu është edhe... I ke shqiptarizuar ambasadorët? Absolutisht ky trajneri, Debjazi. Në momentin që unë ja them, i propozoj, i tregoj këtë librin, i propozoj këtë... Ai e thithi, sepse nuk ishte thjesht trajner i suksesshëm, biles atje duhet ta them për shkak që ishin edhe 2-3 nga këta shqiptarët, po futbollisti nuk ka shumë lidhje me librin, me kështu edhe e pa kështu si ndërsa i e pa, do doja shumë të bëja dhe unë tha i tëroqi, shkuam tek shtëpia e Qiriakut, u familiarizua me njerë me pikturën e tij, filloi të bënte. Ashtu trajneri nuk është thjesht, është i çik më... Po, patjetër. Kemi kaluar tek zonjat. Zonjat, unë kur shkoja jashtë, ajo është një drejtoresh shumë e madhe, ka një linjë universitetesh në Francë, franceze, u vesh dhe shkoj zyrë më zyrë në universitetin e saj në Paris, i tregonte kostumin. Një shqiptare e vërtet. Dhe shqiptare e vërtet është edhe Evelina në aspektin këto, nuk është se i dha shumë kostumin, e kishte vetë kostumin e Korçës, se Evelina... E ka pëlqyer vetë. E kishte në shtëpi. E ka marrë një përsëri në Paris, këtu është pjesë Qiriakut, një amerikane me kostume, dhe nuk janë pak, për janë rreth 130 personazhe të huaj. Janë pa fund personazhet, vetëm do doja të më tregoj disa detaje gjatë punës që ke pasur me ambasadorët dhe me këta... Gjithë detaje, dhe këtu kur u qelë ekspozita në Muzeon Kombëtar, unë për hir, për respekt, u vesh edhe vetë me kostum. Biles vesh edhe 2 kalamajt e mi me kostum shu,
Dhe, nuk e di, për mua ishte një ngjarje, por dhe për këta vetë ishte një event shumë i rëndësishëm, ata gjatë kohës që ne po tregonin për fotot, po më thoje që ata ishin njerëz shumë komod, shumë të thjeshtë, e pranonin me shumë kënaqësi. Kjo ishte dhe e papritura, jo e vogël e imja, sepse unë nuk prisja që të ishin aq të qartë dhe aq korrekt biles në hapjen e ekspozitën, unë thash, po ta kisha bërë këtë punë me shqiptarët edhe mi, do ta kisha shumë më të vështirë. Ndërsa jam ndjerë një muaj që unë fotografova rreth 20, këtu janë në hapjen e ekspozitës, ambasadori Sekulli dhe 2 fëmijë të veshur të 3 me një detaj popullor. Dhe thash, më zhdukur vetja, thash unë, prezenca e gjithë ambasadorëve ishte atje, si Barroso ishte në atë kohë kryetari i parlamentit, sepse i kisha të gjithë ambasadorët në diktatin e fotografisë. Aq të lirshëm, aq të sjellshëm, aq të qartë, sa unë u habita. Nuk tha njëri jo po kështu po, njihnin shumë mirë. Dhe këtë doja të theksoja, nëse i atyre i flitë për politikën, do të zhije në gojën nga këta krerët e kohës ose kështu, nuk të merrnin seriozisht. Ndërsa nëse i flitë për etnografin, kostumografin, ikonografin, polifonin, sidomos, ishin shumë të interesuar. Ata ishin jo vetëm të interesuar, po unë u habita se sa njohuri kishin. Dhe aty mora vesh që ambasadori nuk është që e vendos partia ose si më thënë kështu, nuk është thjesht linja politike, po patjetër. Kudo në perëndim, në shkollë më vete, ata vinë me njohuri të jashtëzakonshme, sepse ambasadorja franceze patjetër do kërkonte kostumin e Korçës. Austriaku patjetër do kërkonte të Shkodrës. Me fjalë, ku kishin lidhjet, ku kishin kontaktet shumë të qartë. Dhe për mua ishte një kënaqësi dhe një që do më mbesi. E keni bërë me shumë dëshirë dhe pa u lodhur fare. Absolutisht jo. Kur e bën me kënaqësi, ajo lodhja se si nuk ndjehet. Ju keni hyrë në fakt me armë në ambasadë? Po. Duhet ishit arrestuar? Jo, më thot ambasadorja gjermane, shikoni këtë, thot, kur bëri një pritje për Karola, ajo donte të vishe si shote Galica, dhe kjo thot ka hyrë i vetmi, që ka hyrë me armë në ambasadë. Me shpata? Unë me shpata, me atë pushkën e vjetër, si më thonë, dhe më hapeshe dera. Me atë pushkën e gjatë? Me atë të gjatën, po edhe me kamë, edhe me kështu, sepse varet që këtë do vendosë kështu. Ajo vendosi një nga këto pisqollat e vjetër, si që mbante shote Galica. Donte versionin mashkull të, si shote, donte të vishe dhe i gjetëm edhe kështu që edhe kjo ishte. Këtu jemi tek dasma e Pacollit me Ana Oksën. Edhe këtu mua rastësia më çon, isha fotografi vetëm dhe krijova një bashkëpunim pastaj edhe me Anën, bëm një libër, po edhe me Bexhetin, që ishte njëri shumë, për mua ishte, i donte shumë Shqipërinë, dhe dasma ishte... Shikoj që në dasëm ka element tradicional, rrite shqiptare, tradicionale. Ata e bën dasmën, improvizuan deri diku dhe dasmën e Skënderbeut. Erdhën arbëreshët, kishte edhe nga ansambli, imituan një dasëm arbëreshe. Dhe me shumë rrite shqiptare, me kërcime, me valle, me pemët e varura, këto bukët në formë zemre, sepse një tort me i fat që erdhen me 6 kuaj. Ishte një esërës, patjetër. Ai që të bënte përshtypje. Këtu pastaj në këtë dasmën, aty kam parë edhe ç'është paparaci. Sepse ata e bënë një kështjellë në Como, por shumë e izoluar. Dhe nuk të linin, isha fotografi oficial, italian, edhe unë. 2 fotograf, nuk ishte të tjerë. Nga mesi kur po ersoi një çik, shikojnë që nga kaçubet, nga 2 ferra të mëdha, nxorën njërin. E kapën këta bodyguardet, edhe aty pas çfarë do thot bodyguard, atë këtu, tullac, nuk shikonte i dasmën, vetëm ruante të tjerë. Dhe kur nxorën këtë, të shkretin nga, po unë mendova si mund të jetë futur ai atje, sepse aty ishte e pamundur të futeshe, o do ta kishin jetur me një kaçator, ose barkazi 2-3 ditë, sepse ishte vend shumë i izoluar, shumë i thellë. Dhe kështu që kjo ishte... Detyrë e vështirë shumë tjetë paparazi? Jo, kjo ishte tamam paparazi, sepse kështë di se sa. Jemi përsëri me ambasadorin austriak, edhe me gruan e vetë,
që i vendos Vetëm që këmbën. gruaja i ka vendosur këmbën. Këmbën, e thot varianti modern, thot i Shote Galicës, kjo, ashtu. Tashi, kjo është e veçanta, këta të katër, jo njëri, po të katër ishin shqipfolës. Roland, Floriani, është një më tepër shqiptar se sa austriak, e donte shumë. E donte shumë. 4 vjet në ambasadë, 3-4 vjet tek OSBE, ai ishte një shqiptar. Edhe gruaja vet fliste shqip, por edhe 2 vajzave flisnin shqip. Dhe nuk ishte nevoja për ta veshur, sepse e kishte vet kostumin e Shkodrës. Unë gjeta këtë xhubletën të kësaj. Edhe gruaja ka dashur të tregoj stop se gratë shqiptare janë të forta. Janë të forta. Ndalo këtu. Shikoj që ka dhe një domethënie, jo shpejt. Ajo unë zgjodha këtë i thash po, tha ky është fotografia më e mirë, se ke parasysh bën një cikël të gjatë, dhe tregon për shembull potencën e. Potencialin, patjetër. Këtu jemi gjatë hapjes duke parë ekspozitën ambasadori amerikan në atë periudhë, duke parë sekuin, ambasadori danez, ajo Çekja, ministri i kulturës asaj kohe Visargjiti. Dhe impresionet dhe mbresat të pashtura ka lënë kjo ekspozit, kanë shumë foto të mrekullueshme. Filluam pastaj shiko, po unë po e vazhdoj akoma këtë ciklin, para një muaj ishim me ambasadoren e Bankës Botërore, ajo kishte qejf të dilte në Gjirokastër, shkuam deri në Gjirokastër, dolëm fotografi. Do ta vazhdoni, mos më thoni që do të vishni gjithë ambasadorët e mundshëm. Shiko, unë kam ashtu, ka arritur një finale e kësaj, sipas sekuit. Shiko, tha, por ne jemi shumë, duke qenë të vegjël, nuk, ai tha, kjo ekspozita e ka vendin, tha, në Bruksel. Ka pasur shumë të drejtë. Dhe aty tha, ku ka dhe disa, tha, që midis jos edhe pos, duke parë ambasadorin e vet me kostum popullor, do thonë po. Po, patjetër. Por politika jonë është, do të bëj politikën e madhe. Mua më tha, si me thënë, ja, kjo është që mund të bëni ju. Të çoni, të çani me kulturën. Është shumë e rëndësishme kjo. Por që për të trokitur në këto zyra tona, pastaj është i çike vështirë. Sepse... Roland, mos më thuaj që ke ndonjë plan ose ndonjë mendje për të veshur gjithë deputetët parlamentarët europian me veshje popullore? Jo, kështu, jo, shiko, të thash, të veshësh deputetët, mund t'jenë edhe numër shumë i madh. Po, patjetër. E diun që është shumë e lehtë se sa të veshësh, po të veshësh deputetët. Shqiptarët, po sigurisht. Por unë e kam mbyllur, si me thënë me, kam pasur oferta për nga shqiptarët, por nuk e kam marrë përsipër këtë punë. Mendojni njerëz se ndoshta ndonjë ditë mund t'i vishni europarlamentarët me veshje shqiptare. Ka institucionet të tjera që duan të vishen, edhe mua më është propozuar me fjalë, por që të shkosh me kostume, të themi në Francë, ose në Strasburg, ose diku, do një ndërmarrje, do një buxhet, do një gjë, që të gjitha këto unë i kam mbuluar me ambasadën e Bashkimit Evropian. Patjetër do suport. Kjo është që unë me kohën fillova ta mësoj, diferenca ime e madhe me racën time këtu. Unë i flasë për fotografinë ose për kështu, por shikoj që nuk thithet, nuk edhe pastaj them ja Flandos, sepse interesat janë komplet të tjera. Duhet bërë diferenca. A kene i tokë, thot, bëjmë në i palat në i kështu. Ndërsa për fotografinë, o do të shkosh për shumë në Francë të flasësh, ose është kjo. Nuk e quajnë si profesion. Është për të ardhur keq në fakt. Thonë ky djalë, thonë ngre dorën, bën fotografi, edhe kaq. Por që unë shpesh më vjen për të qeshur për këtë, por me kohën ja ka marrë dorën me fjalë, edhe që shumë tash. Jo, kjo është që. Ne do të bëjmë një tjetër shkëputje Landi për të vajtur në pjesën e tretë më pas. Publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë, nderuar miq, me Roland Tasho midis fotove të shumta pafund, ndërkohë Regjiana ka nxjerrë një tjetër foto, në cilën ju edhe keni marrë çmim. Është një moment fakt shumë interesant. Ky është momenti i parë kur edhe dolëm jashtë, ishte 92 kur shkuam në Itali, atje zhvillohej një konkurs fotografie në një festë Sagra de l'Uva i thoshin, këto festat ku nxjerret vera. Jemi në Kupramontana, në një vend interesant afër Ankonës, dhe marr pjesën në këtë thjesht bëj shkrepje pa, dhe kur
Mbaron konkursi, mbaron festa, mbas disa ditëve, mua më thonë që ke fituar vendin e parë në këtë, vendi i parë do thoshte se kishte edhe disa para, flas për 92-shin, dhe ishte e vjetra me të rëndë, më themi ajo, këto ishin disa që shtrytin në mënyrë tradicionale që shkelej me kë, shkelej me kë, ky ishte pa jo, si në filmat e Çelantanës. Dhe reklama asaj e veshjeve bënte kontrastin e kësaj fotografie. Dhe për mua përsëri ishte eveniment, sepse erdhi edhe një grup nga televizioni. Ka qenë çmimi i parë që ju keni marrë jashtë Shqipërisë, dhe besoj që keni pasur emocione shumë të mëdha. Jo, ishte interesant, këta thritën biles, erdhën regjizori Artian Tepelena, erdhi Piero Vesho, erdhi Naun Lasku, me fjalë që bën një kronik të gjatë, qëndruan rreth disa ditë, bën një kronik për këtë. Në lidhje me këtë çmim. Në lidhje me këtë çmim. Unë kur vi në Tiranë pastaj, aty u hapën lajmet me, të themi të drejtën, ishte çmim lokal, por këtu në Shqipëri, si çdo gjë, gjërat zmadhohen, hiperbolizohen. Megjithatë ishte mirë. Jo, për mua është event, sepse aty kishte mbi 30 fotografë që morën pjesë, përsëri ishte një dhe atje nuk ishte, për shumë, atje japim titë se e njofim si që bëhen gjëra. Kjo është diferencë, është e njëjta, kjo është fotografia paga shumë që më bëri. Dhe, tash unë nuk e dija këtë punë, se e kujtoja si këtu, dilnin këta mbas çmimit, dilnin këta të bashkisë, sepse të komunës së Faprianës, ta që më ftuan dhe më thrisnin nga pengjeret, grande fotografa, unë bashkë me këta të dy duke bredhur, e kujtonim këta si që themi neve, i qikë si më shaka, me fjalla dhe ja fusja në Shqipun e i këshu, se me demek që ishte një... Ata vërtet vlerësonin, e kishin seriozisht. Ata e kishin seriozisht, nështë ne e mernim si këta po talen, këta po bëjnë shaka, këta po... Kështu që kjo ishte diferenca. Tirana e dikurshme? Përsëri jemi aty ku kam punuar edhe një dritë e bukur edhe një kështu, për cilën unë nga që e marrë dhe i qikëshu si duhet të flisja për këtë, sepse më dhimbte kjo. Nuk ke pse ta shkatrosh një gjë dhe të kjo që kur është ndërtuar aq bukur dhe unë diku aty në moment me erdhi biseda e lulishtes me teatrin. Edhe lulistja demek e thoshte teatrit. Mër teatri thoshte ti ke 2-3 artistë që duan të të mbrojnë. Ndërsa mua nuk po mbron njeri. Megjithëse jam lulistja më e famshme, nuk besoj se mund të ketë lulishtet e tjerë që ka dalë një popull i tërë ka dalë fotografi. Ka bërë fotografi. Nëpërmjet meje, flet lulistja, mund të shkruhet historia shumë e bukur e Tiranës. Dhe këtu edhe ai që zbarkonte, që vinte me tren nga rrethet, gjë e parë që do bënte një fotografi tek lulistja. Të gjithë eventet shoqëroheshin tek kjo lulishte. Sa histori ka parë kjo lulishte? Unë nuk di njeri që të mos të ketë dalë fotografi këtu. Por që të prishësh këtë lloj historie, edhe ta nuk ke të drejtë, kushdo qofshti. Jo një, po disa kryetar bashkie të bashkojnë nuk kanë të drejtë të prishin historinë. Sepse prishje e historisë do thotë prishje e memorjes. Po prishje memorjen, siç e tham, po që mbi emrin, kemi plot të tillë dhe kjo është karakteristika e Tiranës. Duheshin ruajtur disa gjëra. Nuk e kemi më këtë lulishte. Po, është një odë që unë kam mbresa kujtime, një befasohesh kur e shikon. Unë këtu fotografova ambasadoren e Bankës Botërore dhe ajo, ngeli me këtë madhështinë e saj dhe po kështu kam bërë edhe një dasëm të themi, gjerokastrite këtu. Dhe shiko çfarë madhështie që ka, nuk e di. Imagjino më tepër po të futesh edhe si ose ata që e kanë ndërtuar, ata që kanë jetuar këto nuk mund të kenë qenë njerëz të zakonshëm ose patjetër. I kanë për këto. Sigurisht këto shtëpi kanë qenë stresave të larta. Të stresave të larta. Por që kanë pasur një mënyrë të arretimit dhe të zbukurimit të odave, ku ato qëndronin, fantastike, që dhe sot e kësaj dite i kemi zili. Absolutisht.
Këtu pastaj jam në Paris, me këtë bursën e famshme që një nga bursat më të mira që ekziston, unë isha në Cité des Arts, para me kishte qenë 2 veta ishin në këtë qytet, kishte qenë Edi Rama dhe përpara Edit ishte Tedi Papavrami, më thanë, dhe një nga bursat më të mira, të themi, dhe që unë, dhe jemi në shtëpinë e një francezi që ai kishte mani të na viste gjithë shqiptarët me veshje të traditës franceze, që nuk e paskan vetëm unë këtë sëmundjen e veshjeve, po dhe jemi veshur. Po patjetër. Jemi veshur. Ne na duken çik si Arlekin, vetja kur vishemi me këto. Po. Edhe sepse na duken veshjet tona më të bukura në botë, në fakt, dhe janë. Kishin ngjyra, po këto ishin Arlekin, kjo veshja, si më thanë, sepse megjithatë veshjet tona janë më të bukura në botë. Me debjazin. Përsëri me koburën në brez, me koburën, e kishte qef me koburën dhe ai u befasua, sepse për aq pak se qëndruam, unë i them se ky përkon edhe me ka luajtur futboll me rinin time, dhe kur unë i them ne ndiqim shumë futbollin italian, dhe kur unë i them formacionin e Fiorentinës me të cilën unë isha tifoz, ai befasohet e thashun po ne jemi rritur, nuk e priste, ne jemi rritur me sportin atë. Po, patjetër. Por mund të them ishte shumë pozitiv. Kjo është e koçantës. Unë këtu me gjithmen jam djali i gjithë emocion, se në moment kur më thot që për mua ishte Maja, nuk, thot, maestro, thot, bëjmë fotografi bashkë, më thua me fjalë të një. Kush ishte maestro në fakt dhe në të vërtetë ai ka vlerësuar realisht? Jo, ai ishte shumë vlerësues. Nuk e ka marrë ashtu lehtë si e marrin ne. Ishte i thjesht në madhështi. Ky ishte koçantja, nuk e di me atë zërin ma gjepës edhe. Që ne gjoni ma i qëndje dhe ma i dashuri. Tash në këto veshjet zhveshjet, kam dalë dhe me kalamajt, kërë thonë, unë si një shëllot, po, e kam kështu si... Ali pash të pelena i vogën. Ne, është edhe, herë pas herë. Me Ermanela janë në shtëpinë e saj në Amerikë. Unë të thash që po t'i shkoje të takoje Ermanelën në shtëpi, pale në, ajo ndjeshe tjetërsoheshe. Aqë artiste... Ishte ardhur një pjesë Shqipëria. Artiste në shpirt ishte Ermanela. Kush ju ka nxjerrë? Këtu ju ka po, jo, ishte edhe një djalë tjetër që më shoqëron të mua në New York. Ai biles nga fotografia dhe nga këto kontaktet e mia, tha po e le Amerikën, erdhi në Shqipëri, se ka dhe kështu. Dhe kjo është, me fel, biles, ajo më ka kapur, aq e dashur është me shqiptarët, është shumë në shpirt është... është dashuria që ka ajo për vendin e saj. Një foto shumë interesante kjo. Kjo është një foto që ka fituar çmim në 99-ën, këtu në Shqipëri, në media, pa nën pa bab titulloheshe kjo, janë pikërisht prurje, ardhje e kosovarëve në kampet tona, jemi diku në këto kampet, edhe unë e paraqita në këtë të medjas, që bëheshe konkursi dhe fitoj çmim kjo në atë periudhë, po ideja e... Me ambasadorët, se kalojmë nga njëra fotën, përveç se i vesh, për para veshës sa dhe i zvesh, kjo është ambasadori suedes, krijojmë edhe kështu miqësira dhe ky ishte kur u largua ambasadori suedes, një njeri shumë dashamirës, shumë njeri pozitiv, edhe bëm dhe një fotografi me qeleshën e kokë. Tu jam fotografi revistës Sylli. Vitet të largëta. Vitet të largëta, vitet duke fotografuar për kovertinën e revistës? Mbase edhe miqësisht jemi këtu në ishull të Lezhës dhe bile saq shumë, sa edhe nuk më kujtohet se kush është e kështu, sepse kemi lëvizur me motora në atë periudhë 2-3 nga atë shëja dhe takuam këtë... Dhe aktuam në ciklin e shqiptarëve të suksesshëm në Amerikë. Kjo ishte e vetmja Konstantina Lukas, që ishte kryetare bashkie e Usterit, dhe unë po e fotografoja këtë në administratën shqiptare, po, pikërisht. Dhe do e toja për shumë ndryshe nga gjithmonë diferencë e jashtëzakonshme me Shqipërinë. Për të takuar këta, për shumë... Ishte shumë e kollajt. Jo e kollajt, po zakonisht aty kanë 4 dyert, dhe të 4 dyert ishin të hapura kështu si. Vetëm duhet shkoj një ditë përpara, të merri leje, të thoje kështu, arsyen, dhe kjo të priste me
dhe unë nuk arrit të takoj njëri, sepse për të takuar një, me gjithë se unë hyje dalë shu, është e pamundur. janë të zënë, sepse janë të gjithë me firma milion që firmosin, aty del në një ndërsa me ta. Nuk ka kohë njëri për fotografën, për t'i pritur? Këtu jam me miqtë e gjimnazit, që her pas here takojmë, jam me avokatin, Krenel Loloqën dhe me Gjil Muqin, Kujtoni njësitë e vjetra dhe shoqëritë e po, vjetra. jashtëzakonisht, edhe nuk, është gjë e bukur në fakt, si vera e vjetër, të themi, janë gjithmonë këto miqësitë që neve kemi nostalgji. Përsëri një fotografi që ka fituar çmim, është bërë në Kallmet në 96-97 të Lezhës. Xhaxhai i moshuari tregon fotografinë e familjes, e kishte si për zemër, por na tregonte që këto djemtë nuk i ka më, janë jashtë të gjithë. I ke ngelur i vetë një dhe më tepër këtu duhet të tregoj përsëri rëndësinë e fotografisë. Ky si pa dashje e njeh nuk e njeh fotografinë, me ato jetonte. Sa aty e ka familjen, djemë të martuar tash, të ikur, të gjithë jashtë, e kishte mbetur vetëm fotografi tashmë, nuk kishte më realisht. Dhe kjo është misioni, shiko sa e rëndësishme që është një copë letër, po ka është memoria, historia. Dhe kjo është që unë her pas here, jo me të gjithë, bëhet në një fotografi me nuk, se s'ka dhe kusht më nxjerri, por e kemi kështë të keqe, ju nxjerrni të tjerët, po juve nuk ka kush ju nxjerrë. Absolutisht, jo, kështu që është ambasadori, është presidenti me esiq, me fjalë një dashamirës që një jetë nuk kemi që po, patjetër. Në fakt nuk e di, ke pasur ndonjë probleme Landi kur, sepse ti nxjerr me shumë merak, të tjerët i nxjerr shumë bukur, mundohesh të kapësh detajet. Ke ndonjë problem kur të kapin ty dhe mund të të nxjerrin ndoshta me gjysmë fytyre, pa një dorë? Jo, shqyqyr, sepse nëse unë do kem probleme, them sa mirë unë nxjerr të tjerët, dikush do, dikush nuk do, dhe më mirë e pranon, ashtu, vazhdo të kalosh. Qartë. Gjimnazi, në dajt, fotot e hershme, fotot e gjimnazit, është e gjithë shoqëria ime, miqësia ime, që nesër ne do takojmë përsëri, por shtam për shembull ishte shumë e pastër shumë. Tu kemi edhe personazhe interesante, është Ela Tase, Adriana Berberi, doktoresh Silva Bino, Silva Sima, janë shumë. Një pjesë janë këtu, një pjesë janë jashtë. Të cilët janë bërë tashmë emra, janë bërë emra dhe ne nuk pysim për emra, për mbi emra, se çfarë jemi të gjithë, dhe e bukura e këtyre takimeve është se mbas 38-40 vjetër mbase, përsëri truri, po ke gjimnazi. Nuk themi, jo, çfarë halli, çfarë problemi kemi, po kthehemi, do çohesh në mësim, vetëm humor bëjmë. Kjo është një si rastësishme, pa e ditur se unë do vinte koha që do vishja të tjerët. Kjo është, nuk e di pse e kam veshur këtë diku në lulishtin e famshme, është e viteve 84-85, jam veshur kështu si... Qiko, ne këtë veshje, prandaj them unë nuk e marim shumë, nuk e vlerësojnë shumë, sa themi, është kjo pjesa e katonarve, fshatarve të veshur kështu. Në të kaluarën. Në të kaluarën, por që tu kam dalë dhe e solla këtë fotografinë se është pikërisht zonja, Lida, që më gjeti mua, që më, si më thënë, më solli në... Që ju hapi derën e profesionit tuaj në i farë mënyre. E takoj në një kështu edhe dalë me fotografi me zonjën. Mirënjohja është shumë e rëndësishme. Jo, unë e takova, e thashu kështu edhe këtu është jam fillimet e revistës Sylli, përsëri në qytetin e bukur të Gjirokastës, edhe ushtar i roje, jemi në 1988 në festivalin folklorik. Gjirokastrës. Tu ishtë interesant për mua, sepse këto ishin kolonjartë që i njihja të grupit e kolonjës, dhe aparati Linov, një nga aparatet më të mirë, se ne në thonë, atëre s'keni pasur, ne dhe atëre kishim, dhe sidomos reviste ku punojnë, aparatet, atrezaturën i kishte të kohës, bashkohore, shumë të mirë. Tu është një me shoqen më në fund, me garipin e vogël, me çunin. Tani kemi dalë të familja. Jemi ke familja, Brikena, me... Edhe ne shkuam për ditëlindjen e Gocës, se ne i bëm në një vend edhe me shoqet e klasës, i bëm 15 vjetorin në një vend shumë të bukur. Edhe babaj me tek Xhafa, ku ka një hipodrom të jashtëzakonshëm, edhe bëm një cikël të tillë me
E ka një fantastik. gjyre me Xhafa kuaj, i edhe, kontrolin. po, pikërisht ju që e dini, ja dhe vajza. Janë rritur tashmë fëmijët, Lendi? Absolut. Jo, janë rritur se kjo para 2-3 vitesh është me fjalë. Tashmë janë të rritur. Janë më të rritur, gjithsesi, po... A e ka ndonjëri nga fëmijët Shiko, qef të marri profesionin e vajza babait? këto ditë ka ikur me një event në Kalabri. Dhe unë nuk i thoja me i fjalë që përsëri brikena me çunin në këto dalje tona të pranverore të tek liçeni. Dhe unë nuk i kam thënë asnjëherë merr aparatin mëso me gocën këtu përsëri para 4-5 vjetëve. Babi me vajzën. Nuk është. Dhe kur vjen puna që asaj i kërkohet ky projekti, fillon e fotografon, ja dhe ky që bën si trim. Është shumë lezetshëm sepse ai është i fortë i mamit. Ashtu. Po kështu i thon dhe kur u bërkena u bëre me bodyguard tash, mos ke frikë sepse shikoj se si e ka kraun edhe kështu gjërash, E shikoj vajzën tash që bëri fotografi, po i bëri shumë mirë edhe me sa duket unë u habita në fakt. Ajo është e rrethuar me unë gjithkohën, edhe mbas ditën në shtëpi rrethuar me ekspozita, me fotografi, gjithkohën kështu. Ja ku jemi me diferencë me fjalë. Më shoh shumë huqe të mijet kur kam qenë i vogël. Ju ngjan. Te ky me fjalë, edhe kështu që nuk do dhe ky me dal fotografi si dhe unë. Kur dilni me familjen tek nuk dua, është ky. Nëse të tjerët doni t'i kapni. Vetëm tuaj jo, nuk doni po edhe ky fotografoj. të njëjtën mani, ama nuk du mos më nxjerr, bile sa edhe këtu i thash ndaj, shikoj sa mos më nxjerrësh, jo, thash mos u bë. Familja. Tu besoj ku ka qenë çuni në dita e parë e parë shkollës. po, pikërisht në fjalë edhe. Ja, përsëri me mamin edhe. E keni atë ndarjen djali i mamit, vajza e babit? Nuk e kemi, dhe kjo them unë që është edhe traditë, sepse... E tham, fakt, në fillim. Në një event të me... Që nuk ka ndarje? Foto shumë e bukur, ju kanë kapur shumë bukur. Bukur në ka kapur, në një event të punës në datëlindjen e një miku ton, të Martinit, ku punojmë për moment të shti edhe... Sërish? Sërish, hapen e ekspozitës ambasadorëve me... Një tjetër foto? është studio ku... E pata rreth 15 vjetë, tash e kam tjetërsuar, e kam çuar në një vend tjetër dhe her pas here, më tepër se sa fotografoja, këtu më vinin kryesisht të huaj dhe shikonin fotografit, se duhet me thënë, me fjalë që pjesa ime më e rëndësishme dhe më e mirë janë vitet 90-91, ku kam fotografuar të ngjarjet e ndrimit të sistemit. I kam të arrestuar ato dhe shikonin si një lloj ekspozite e kam kështu të... Janë të interesuar, patjetër që po janë të... I pëlqen. Ndërkohë, ju pa pushim keni projekte, fotografoni pa fund, gjatë gjithë kohës jeni në vëzhgim për të kapur detaje, projekte që kemi së afërmi? Po, kështu, sepse shefat e mi janë shumë të rrep, në i fjallë, duke qënë freelance, për shumë të dy shefat e mi, kalamajt e mi, sepse duhet të kryosh që të... Dhe kjo është qënja i lirë në profesion. Unë, së shpejti, javës tjetër do t'jem të merrem përsëri me shqiptarët e Hungarisë, me sukses e shqiptarë, falë ambasadës dhe Ministrisë të Diasporës, do të fotografoj rreth 50 shqiptarë që banojnë në Hungari. Dhe njëkohësisht përsëri një projekt, sepse arkivi tek ne në fotografi është shumë i rëndësishëm. Unë duke qenë bursist i Bashkisë së Parisit në Cité des Arts, ku thash, nga penxheria ime shikoja kishën e famshme të Notre Dame, në qendër e pata. Dhe aty kam shumë fotografi. Në mëngjes, në perëndim, po kam fotografuar Jusuf Vrionin përballë katedrales së famshme. Po kam fotografuar deputet, kam fotografuar francez me kostume popullore përballë. Po kam bërë ciklin e shqiptarëve të suksesshëm në Francë në studion time. Dhe me të gjitha këto fotografi që janë shumë, do të bëj një ekspozit. Gjeta dhe një pjesë të financimit, do të bëj një ekspozit dhe do të hapim në Korçë, të quajturun
Paris i vogël, e kam shumë në qef, sepse dua të ftoj dhe si te drejtoreshin që mua më pat ftuar, ose më pat dhënë bursën në Paris, që dhe mbas kaq vitesh, përsëri çdo muaj më sjellin agjendën vjetore dhe agjendën mujore të vazhdonin mbani lidhje. Absolutisht, dhe unë kur shkova bëra në 2011 që bëra ciklin me shqiptarët e Francës, përsëri studion e kisha të hapur atje, dhe funksionon që një bursist atje mundet me një kërkesë disa mujore mund të shkoj, por të shkosh në qendër të Parisit, në ato studion gjigante ku hotelet janë jashtëzakonisht të shtrenjtë dhe për mua është event, sepse jo thjesht se shikon, por unë atje mësova dhe çfarë është fotografia, rëndësinë e fotografisë. Dhe për këtë unë her pas here bëj një dalje në Paris dhe marr atë të dur, ngacmimin e dur, është si një punë infeksioni ai Parisi. Për fotografinë, absolutisht. Ndërkohë ju jeni dekoruar nga presidenti i Hungarisë. Ju në fakt merrni me shqiptarët që janë në Hungari dhe dekoroni nga presidenti i Hungarisë. Kjo para 3 vitesh, përsëri me një financim nga ambasada hungareze, unë fotografova Budapestin dhe e solla, por kryesisht Budapestin turistik dhe e solla në Shqipëri. Këtë punë në kam bërë në vitet 92, 93, 94 dhe kam marrë shumë ekspozita për Budapestin në për Shqipëri. Dhe medalja përkonte me këtë, për shumë që i jepeshe 500 a 1000 të huajve që kanë bërë diçka për Hungarinë. Dhe kjo ishte medalje, mirë njohje, që mua më dha presidenti i Hungarisë, që unë e quaj një vlerësim të jashtëzakonshëm. Dhe ndjehem shumë mirë. Unë shoh edhe një afrime, ata kanë një dashuri, nuk e di, mbase e mbetën dhe nga koha e Skënderbeut, mbase kështu. Dhe ndjehem shumë mirë. Në Shqipëria me perandorin austro-hungareze në fakt ka pasur gjithmonë një lloj afeksioni, kështu që vazhdon ajo tjetër. Kur ne krijuam edhe një si punë shoqatën e miqësisë Hungari-Shqipëri, përveç pjesës tonë, ishin edhe 4 nga ambasada, ambasadori, konsulli, një tjetër edhe kështu, dhe të 4 ata ishin shqipfolës. Dhe kjo tregon... Ju ka bërë që të ndjeni mirë, dhe është një vlerë në fakt. Është një vlerë, jo. Shikoj, kjo është, jo diferenca, kjo është afria që ata kanë me. Dhe unë po pres, sepse di që do të vendoset atë Skënderbeu, duhet t'i bashkoj në fotografie, sa ato do të shkojnë pavarësisht me, kur të vendosin bustin e Skënderbeut në Budapest. Shumë interesante do të thënë. Roland, Tasho, unë falenderoj shumë që pranove të vjen në studio, të uroj shumë suksese në projektet e tua. Unë gjithashtu ju falenderoj, mendoja se emisioni nuk jam në llafazan, por gjithmonë kur kam fotografinë, mund të flas për fotografinë, e mendova shumë të gjatë, por shikoj që paska iko shumë shpejt. Minuta cikën. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund e emisionit. Ju falenderoj që të gjithëve që qëndruat me ne, do të ritakohemi sërish fundjavën tjetër. Kaloni bukur.